Ja, te kemi rikthyer të nderuar teleshikues. Sot punëtorët e arsimit janë në protest. Keni mundur ta lexoni gjatë gjithë ditës dje informacionin që sot realisht punëtorët e arsimit do të jenë në një protest, në një grevë siç e kanë quajtur dhe do të jemi në intervistë me kryetarin e SBASHKU-t Raman Jashari. Linjen ja kaloi koleges time Briken Beqiri, me cilën përshëndetem natyrisht, e cila do të ketë në intervistë zotin Jashari. Brikena, të përshëndes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Alketa për ty dhe për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin në këto momente, ashtu siç edhe para lajmërove dhe ti Alket, kemi këtu kryetarin e SBASHKU-t zotrin Raman Jasharin ku do të flasim për protestat e ditës së sotme. Shkollat nuk punojnë. Mirëmëngjes zotër Jashari. Mirëmëngjes ju dhe gjithë shikuesve të Radio Televizionit të Kosovës. Teleshikuesit dhe të gjithë qytetarët vetë janë të informuar që sot ka protest për punonjësit e arsimit. Po, është e vërtet dhe jo vetëm për punonjësit e arsimit, ne në kuadër të bashkimit sindikatave të pavarur të Republikës Kosovës, jemi dakord e duar dhe marrë vesh që tani e tutje edhe angazhimet për dialog, po edhe veprimet sindikale të i bëjmë bashkë me federata tjera, me e kanë fjalën për sektorin publik, edhe dihen kërkesat tona kyçe, fatkesisht në mungesë të dialogut me qeverin e me fajin e qeverisë, kemi arë drejt këtu dhe ja që është veprimi i radhës ky sotmi me një protest që dalluar nga protesta e 8 prillit do të pritet të jetë shumë masive e unë kam drejt flas sidomos për punëtorët e arsimit. Ne kemi pas komunikim vazhdueshëm dhe mbledhje të jashtëzakonshme me kryetarët e nivelit komunal dhe të universiteteve. Gatishmëria është e plotë që në numër masiv të marrin pjesë dhe kjo na ka shtyr që në një mbledhje të jashtëzakonshme të sillim një vendim jo të lehtë, ti drejtohemi prindëve dhe nxënësve për mirëkuptim që sot pasi që mësimdhënësit e tyre do të jenë në Prishtinë për hir të sigurisë fëmijëve, shkollat mos të punojnë, pastaj një kërkesë të tillë na kanë bërë edhe universitetet dhe ne i kemi lejuar edhe ata. Pra edhe Universiteti i Kosovës pritet që sot mos të funksionojnë si ditëve tjera, sepse edhe punëtorët nga këto universitete do të jenë në protestë me urimin edhe me lutjen të Zotit që kjo të jetë veprimi i fundit sindikal. Presim pra pjesëmarrje masive, urojmë që protesta të shkojë e mbar dhe pa ekscese dhe për këtë do të kujdesemi. Unë jam i sigurt se punëtorët e arsimit do ta dëshmojnë sot dinjitetin e tyre dhe personalitetin e tyre, do ta bëjnë një protestë pa fyrje, pa sharje, por dinjitoze me kërkesat që tani më dihen dhe me lutjen që qeveria ta kuptojë drejt situatën dhe të mos na dërgojë në veprime të tjera sindikale. Fatkeqësisht, edhe në takimin e djeshëm dhe të pardjeshëm me ministrin Agapsi, ja kemi shprehur gjithë këto shqetësime duke lutur që ajo të bëhet zë hyjni në qeveri, që ta lutë qeverin të ulet me ne, por jo në takime formale, por në takime konkrete për të gjetur zgjedhje për kërkesat tona. Ne jemi të vetëdijshëm se qeveria Kurti nuk ka mundësi as kapacitete buxhetore të realizojë gjithë ato kërkesa që i kemi, por të fillohet me kërkesat më të lehta, pastaj të shkojmë gradualisht dhe në këtë mënyrë do të krijonim një situatë krejt tjetër dhe në këtë mënyrë viti shkollor do të kryhej pa telashe. Po nuk ndodhi kështu. Ne pas protestës së sotme të hënën do të ulemi në kuadër të BSPK-s, do të analizojmë protestën e sotme dhe bashkërisht do të shohim çka tutje, duke i dhënë hapësirë dialogut, siç i kemi dhënë vazhdimisht nga një veprim në tjetrin, kemi lënë hapësirë kohore, kemi insistuar, madje unë si kryetari i SBASHKU-t i jam drejtuar veç e veç në adresat e tyre elektronike edhe deputetëve të Republikës Kosovës me lutjen që edhe ata qoftë duke bërë një seancë plenare, qoftë duke shfrytzuar autoritetin e tyre pozitiv, na ndihmojnë që të kemi dialog me qeverinë, sepse mungesa e dialogut na ka sjellë deri këtu. Dhe çfarë do të ndodhë tash tutje, le të dihet, fajin e kanë qeveria Kurti e jo ne, sepse ne ndihemi më skeqi në botë kur ndërpërjet mësimi, sepse jemi të interesuar që mësimi të vazhdojë, sepse me grevat tona fatkesisht po dëmtohen dhe po ndeshkohen ata që nuk e kanë asnjë faj e këta janë nxënësit të Republikës Kosovës. Ju keni shprehur edhe ashtu keqardhje dhe gjithashtu edhe në deklaratat e juaja edhe këtë të fundit sërish shprehni keqardhje për këtë që po ndodh sot. Dhe mos të harojmë zotëria Shart Brundin që vetëm kopshtet sot punojnë, apo jo?
është sakt, ne i kemi lutur, edhe pse ka pas insistime nga koftët që t'jen pjesë e protestës, i kemi lutur duke ditur se prindrit do të gjinden në sikletë dhe në probleme, sidomos ata në sektorin privat, kur mund të ndeshkohen, edhe ne kemi arritur marveshje që erdhe do të punojnë me staf më të vogël, sepse do të autorizohen një pjesë stafit të jenë bashkë me ne, do më thonë janë edhe fakultetet, edhe një pjesë e qerdheve, arsimi i fillor dhe i mesëm, gjithsesi, dhe po them, uroj që kjo proteste sot me të kaloj mbarë, të kaloj e qetë, por të jetë sinjal i qartë për qeverinë, ne kërkesa legjitime është të ulemi të bisedojnë, të shohim, të zgjedhim çështjet dhe kërkesa jonë është e bërë publike. Derisa nuk bëhet ligji, në marrëveshje me sindikatat, ligji i pagave, qeveria Kurti ta ndihmoj sektorin publik, në këtë rast mësimdhënësit dhe punëtorët e tjerë që nga qeret dhe universitet, po pse jo edhe të tjerët me nga 100 euro, jo pa arsye, jo për të bërë luks, po nga se edhe mediat e kanë publikuar me të drejt, kemi një vërshim të ngritjes e shmimeve, sidomos të artikujve elementar, që kanë vështërsuar goxha jetën edhe të tjerve, po edhe të punësuarve në sektorin e arsimit. Sotë Jashari, po që se qeveria nuk reflekton, keni deklaruar po ashtu se do të ndërmeni dhe veprime më radikale, e që janë? Po kemi deklaruar dhe këta ja kemi bërë me dije edhe ministrës Nakovë, si ne kuptojmë që ajo duhet të deklaruat kunder grevave, i kuptojmë edhe prindrit që janë kunder grevave, po letë në besojnë, po flasë nga shpirti, edhe ne jemi kunder grevave, por kur çdo gjë mbyllet, kur çdo gjë argjohet, kur dialogu mungon, kur ne kemi bërë këto veprime të pjesshme, vetëm e vetëm duke i dhënë hapësirë dialogut. Dhe po them uroj që sot qeveria ta kuptoj drejt mesazhin ton, është ky zë i të gjithë punësuarve të sektorit publik të ulemi të bisedojmë, të provojmë bashkarisht të bëjmë zgjedhje të brenda mundësive, ne kuptojmë edhe buxhetin e Kosovës, por ignorimi i kërkesave tona, mbyllja e dyrëve për dialog e ka sjellë situatën këtu. Pyetja juaj dhe e gjithëve që bëhet më të drejtë, çka pas 20 majit, unë kam frikë se nëse edhe kjo e sotmja nuk ndikon te qeveria, atëherë do të ketë kërkesa, sepse edhe ashtu kemi kërkesa nga një pjesë e mësimdhënësve që janë më radikal në mendime, ata kanë kërkuar që të mos shkojmë as në këto që i kemi bërë tani, por të fillojmë me grevën e përgjithshme. Greva e përgjithshme nëse fillon sektorin arsimit, do ta kemi të paralizuar edhe qerdhet, edhe arsimin fillore të mesëm po dhe universitetet, edhe pastaj nga ajo grevë nuk mund të dilet lehtë, dilet vetëm atëherë kur plotësohen kërkesat tona. Unë i kam thënë ministrës Nagovci, më mirë është kërkesat tona të analizohen dhe të fillojnë se plotësuar i tani, se sa kur him në grevë, se pse atëherë do të dëmtohet procesi mësimor, dhe është një vendim i Këshillit Drejtues që nga koha Haradinaj, kur bëm grevë 3 javë, se orët e humbura në dhe ditët e humbura në grevë nuk do të kompenzohen dhe ai vendim është ende në fuqi. Sigurisht gjatë gjithë kësaj kohë keni analizuar shumë mirë dhe kjo kërkesë juaja duket si diçka që është vërtet e paarritshme për qeverinë. Jo, kërkesa jonë është humane dhe njërzore që të ulemi në dialog, sepse ne jemi përfaqësues e sindikatave dhe qeveria e ka obligim njërzor të ulet me ata njërë që përfaqësojnë tërë sektorin publik që i kalon 80.000 sa. Të ne dikun 30.000 njërës punojnë sektorin arsimit dhe ne i përfaqësojnë të gjithë. Pra, hapi partë të tishtë dialogu. Këtë gjena ka përmtu, kryeministri Kurti, kur para një muj kishte takime... Fjallën kishte edhe për këtë 100 euro. Është e mundshme, ne nuk kemi qenë kundër kur kryeministri vendosi bashkë me ministrin Murati që të ndihmoj të gjithë nga 100 euro. Ka mundësi kur ka vullnet dhe ne nuk po kërkojmë atë që zbëhet, të ulimi, të shohemi, a mund të ndihmohet edhe një muaj, dy, dhe të nxitet pak ai grupi punos, le ta punoj ligjin sa më shpejt, sepse nuk është ndonjë ligj ku me di çfarë, mund të punohet nëse ka vullnet, e jo të thuhet, sepse edhe ministra Nagovci dje, kur ishim edhe me përfasus të asociacionit DKA-ve, nuk ishte mundësi ta thot as një datë për afërt, as një muaj për afërt, thot nuk di kur do të bëhet ligji i pagave. Po, ministrja po ashtu dhe jo që nuk e shef të arsyeshme, po edhe si të pakuptim këtë veprim të juajin.
Jo, do të ishte i pakuptim nëse ne nuk do të jepnim në hapësirë dhe nuk do të bënim kërkesa e kërkesa për dialog. Ne kemi kërkuar tani me muj, madje në takimin e 39-torit, ministri Sveçla, që është sponsor i ligjit pagave, na kishte lypur afat 10-torin, janarin dhe shkurtin, duke na premtuar se në mars do të jetë i finalizuar verzioni i parë i ligjit pagave dhe do të na thrasin ne që të japim kontributin dhe të dëgjohen dhe propozimet tona. Kaloi marsi, kaloi prilli, ja tash jemi afër qershorit që do tjetë dhe mbyllja vitit shkollor dhe unë po them, keqja është se nuk na thrasin e të na thonë ligji është ka arritur deri këtu, kërkoj mirë kuptimin tuaj dhe ja për një muaj dy deri të bëhet ligji, po angazhohemi që t'ju ndihmojmë për shkak ngritjes kaq të madhe të çmimeve me nga. Sa ku t'japin sqarime? Po, t'japin sharime sepse ligji i pagave është kryer në mister. Besoni, asë një përfasusi sindikatave nuk di asë një fjallë zyrtare, ma di e keqe edhe me madhe, një gogja alamet grup punungës për ligjin e pagave, ku janë 24 e më shumë njerës, asë një përfasus i asë një sindikate nuk është aty. Po, t'ishte një përfasus i uni, sfakut do të merim informacioni zyrtare e nuk do të përbalëshim me thashe thena, jo po punohet, jo është bërë keqe, jo është bërë mirë. Po, t'ishim aty, ne sfakut do t'i thonim antarësisë se ligji vërtet po vonohet, por ka arsye dhe do t'i lusnim për mirëkuptim me mirëkuptimin e qeverisë që t'i ndihmoj këta njerëz me nga 100 euro. Është krijuar një bindje se në arsim pagat janë të mëdha, por po ju tha me plot përgjithësi në këtë media shumë të nderuar, pagat në arsim për momentin janë nën mesatarën e pagave në Republikën e Kosovës, e mos flasim për çerdhet, mos flasim për punëtor teknikëndims, të pagat të cilëve nuk arrin më shumë se 250 euro. Dhe në këtë përballje me çmimet, ata janë kthyer, mos më keq kuptojnë, në varfnjak edhe pse punojnë. Nëse vazhdohet kështu, edhe punëtorët e arsimit nesër pas nesër do ta kenë emërtimin varfnjak, sepse kjo paga e ka humbur fuqinë blerëse, ka rshi gjithë këtyre ngritjeve të çmimeve, po thëmë fatë këtë qishtë artikujve elementar, sepse po të ngriteshin ato të luksit, s'ka gjë, por janë ngritur pikrisht ato artikuj me cilet përbalemi dhe me cilet e zhvillojmë jetën e përditshme. Zotëri Ashari, që drejtojmë edhe njerë prinderve, të cilet edhe ata mos temi që ishin skeptik, por pak sa të ndrojtur për shkak se të frigës që fëmijët po humbin orët e mësimit dhe diçka që ka kalon me sot nuk rikthehet. Mos më hidhruan, por unë po e thëmë trës, ne jemi ndirë të trahtuar nga këshillat e prindve, nga se kemi majtë takime dhe nivele komunale, po dhe me këshillin e prindve të kryqytetit, ata na kanë lutur që të mos bëjmë greva, ne jemi pajtuar, kanë thënë bëni veprime tjera në të cilat do t'jemi edhe ne. Protesta e 8 prillit e tregoj një dëvërtet tjetër. Kishte shumë pak përfasur këshillat e prindve, dhe ajo që na brengosin dhe na undim të lënduar ishte se asnjëri prej tyre nuk mori guxim apo nuk deshi të flasë para mediave dhe para qeverisë, duke thënë se ne protestat pa humbur mësim i përkrahim sepse kërkesat legjitime të punëtorëve të arsimit janë. Por ata na thanë mos bëni greva, na thanë hajde çka po bëjmë bashkë, bëni protesta. Po edhe në protestë nuk dolën. Dhe ata duhet na kuptojnë dhe i lutë prindit mos jepin deklarata lënduese ndaj mësimdhënësve sepse këta mësimdhënës me greva apo greva prap do të jenë në klasë, prap do të jenë me fëmijët e tyre dhe mos krijohet një imazh i keq për figurën e mësuesit sepse po them e keqja me më në Republikën e Kosovës është lëndimi publik, fyrja publike që i bëhet figurës mësusit. Ka mësusa që nuk janë në nivel të detyres, për pjesa dërmuse e tyre mundohen, aqë sa di në munden për të abartur një horit e veta të nëzëndësit. Dhe unë jam i sigur, sidomos kolegët e mi e kolegët, një pes, ata fëmi nuk i shohin si të hujt, po si fëmijët e tyre, por edhe fëmijët i shohin mësuset e veta si kur prindin e dytë dhe madje shpesh më letë flasin diçka me mësusen mbasëse e se me mamin në shtëpi. Mësuesit, mësimdhënësit janë figura që duhet jetë më vlerësuara nga gjitha figurat të cilat janë pjese e çdo institucioni apo që prezentojnë diçka në jetën e tyre. Kështu që unë ju falenderoj
shumë që ndatë ko dhe të zhvillojmë të intervist. Shpresojmë që të hasin mirëkuptimin tuaj dhe qeveria dhe të kryej çdo gjë si është më së miri dhe arrijet ajo për cilën jeni duke luftuar çesa kohë. Të bëhemi bashkë edhe qytetarët edhe populli, madje edhe të lutem edhe të Zoti që qeveria ta ndrojë qasjen, të ulet bisedojnë, sepse kur bisedohet ka zgjedhje e kur ka zgjedhje nuk do të ketë protesta. Urojmë që 20 maji të shënon veprimin e fundit sindikal dhe të shënoj fillimin e dialogut të mirëfillt me qeverinë. Urojmë dhe suksese në punën tuaj. Faleminderit shumë. Alketa, këtu dhe po e përmbyllim intervistën me sistem dhe kryetarin e sindikatës, pra Zohri Raman Jashari. Kuptuam dhe atë se çfarë kërkohet, është gjithnjë në të mirën e nxënësve e të vendit të shtetit tonë. Unë po akaloj tashmë linjën juve dhe do të ritakojmë sërish në linjat e tjera. Të falenderoj Brikena për intervistën që përcolle sot.